Përshëndetje, jema Mister dhe të një video tjetër për gaming horror. Sot kena me lujt lojen greni e pas se e kish bu një update. Po i sholla dhe në telefon, në iPhone e kanë qita update i 1.8. Letë vazhdojmë të akshymi se qa kam pru në këtë update në ri. Difikulti e pelon normal, continue. Edhe të akshymi se qfar update i ka ardhë. Iden. Okay. Kjo për kërë është kjo nuk në vynë diçka. Sa e shpejt gjy... A, që update i ridjem, që kjo është? E paska, po mirë ku ka. Opa, ro dhe kjo mongi ke dhe kjo me ro. Po edhe pse na me kerë nuk kena nevoj me ik, po o gjysha na me kerë nuk kena me ik, po në mujshu me ik pi posht pi po drëma, zdi shka është e seni që e kanë qelë tash. Po njerës po ik tu se me bo me hisu ndalë mo. Kuj qëfar muzike e pas kanë shti. A mërë me ti shti e thët. A mërë me ti shti e thët valojnë e pas kanë boqë muzika. Po që o boomer? Okej. O, që mërë kësen? Ko, ku që shetë s'ka? Ta mërë me shtime t'i shtije, thë të vlo. E pas kam po atë gjyshën e slenderinës që o kona t'jena t'lo e pas kam shtije dhe këtoj. Se kjo që që dhjën e kjo loja greni, është e lëpë me slendrinë, se në shedion e slendrinë është qika e grenit, gjyshës. E gjyshi është burri i gjyshës i shedione, edhe boba i slendrinës, mdokët. Se boba i slendrinës nuk e di është sigur që është grandpa, a është sigur që është aj tjetëri që ka pasemi bre, aj slendermeni, nuk e di djem. Slendermeni mdo këtë është bërë slendrinës.
që shë dione. Oj, gjyshe bre, ka që shpejt, more te. Aj, hongra. I need a spider key. Spider key ku me gjetë more? Që more? Që more ku ka konçaja që ma vaja gjyshja? O vesh musha me hiqa të poshtë me këshirë shka ka. Në jime këshirë shka po nga pret. Në qofë se ju pëlqen, në ashtë edhe e vazhdojna. Se që ku po nga update-in e këshim bo shumë atë zërt. E, mori gjyshe. U mori gjyshe. Opa. Qo mërë kjo sen? Opa. Kura është mërë vla? Po i mafë kokë na. Ka kjo... Kjo! Qa ke mora i sen? Qa ke mora i sen, mori mi ka shti, jefët mi ka shti. Pas kem hi mërë djemë në për kanalizima. Ku jemi hi këto? Will drunk. Ti let po thud will drunk po ku me gjithë se. Që mërë kësë? Qo mërë kësen? Qo mërë kësen? Mi ka shti jetët, ha? Pasha zoti mi ka shti jetët. Qo është e istemë, s'pas në shanë, sa mërë me kryjë mërë.
Këtu akon me update në altë marimonga. Këtu jo, ha. Gjujt i posht. E kjo pjesa e kem boksa një qin her. Kjo gjyshja gjunat i posht. Hopum. Okej, okay, dima që kjo ke do me thonë sa i përket sa i lojës grenit nishi. Që shumë ka e shofune, nuk pas ka shonca, nuk pas ka me me kalu që dhe update-in e risha ka dal. Nuk e di, marrë me njërë si u ka pëlqy. Mos arrë në me bo like, share, comment dhe subscribe. Shihim video në tjetër, kaloni sa ma bukur.